Vëllezër të dashur, landa që do të flas para juve, që do të mundojna me edhe një sqarim shkurt, është landa e besimit, e akides, apo konkret landa e tauhidit. Mirë po une, sante, do të shtjelloj para juve një kaptin prej kaptineve të tauhidit, ajo është tauhidul esma wa sifat. Një shmëri Allahut në emrat e tij që ka të bukura, edhe cilësi dhe atributet që ka të larta. Do të flas për tauhidin, një shmërinë Allahu xhaleshanu, për të cilën të gjithë pejgamberët e Allahut, pa përjashtim prej të i parë dhe të i fundi, kanë ardhur këtë me këtë detyrë, me këtë koncept. Aja është adhurimi Allahu xhaleshanu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, nuk i kam kriju gjinët edhe njerëzit për asgjë tjetër me të vetmin qëllim final që ta njohin Allahun dhe ta adhurojnë. Kjo është, të gjithë pejgamberët e Allahut e kanë pas këtë moto, ta adhurojnë Allahun xhaleshanu, ta veçojnë ibadetën në adhurim. Mirë po une do të ndana, kam u qëndru me juve te kaptina e tretë, nga se tauhidi ndahet në tre pjesë. Quhet e para tauhidul rububie, e dyta tauhidul uluhie, edhe e treta tauhidul esma wa sifat. E para është ta njësosh Allahun, i cili është i vetmi furnizues, i vetmi ekzistues, i vetmi i cili e rregullon çështjet në këtë univers. Këta nuk do të flas për këtë pjesën. Pjesa e dytë që është thelbi, baza e tauhidit, quhet tauhidul uluhie. Ta njësosh Allahun në adhurime, në ibadete. Edhe për këta nuk jam sot i përcaktuar, do të flas për pjesën e fundit, tretën, ta njësosh Allahun në emrat që i ka të bukura, edhe cilësitë që i ka të larta. Pra, Allahu xhaleshanu xhalla xhelalu ka emra të bukura, ka dhe cilësi dhe atribute të larta. Nëse dojmë ta njohim Allahun xhaleshanu, edhe kjo është synim dhe qëllimi çdo kuna për me njoft Allahun subhanahu wa taala. Nuk ka rrugë edhe metodë e cila të dërgon me njoft Allahun xhaleshanu, sesa rruga me njoft emrat dhe cilësitë e Allahut xhaleshanu. Edhe kjo metodë rrugë është e mbështetur me fakte dhe me dëshmi. E këtë tauhid esma u sifat, që duhet ta realizojmë na në jetën tonë si besimtar, rruga më e shëndosh është me trasu rrugën e sahabëve, nga se këto e ka njoftë Allahun më së miri, edhe e ka njoftë emrat dhe cilësitë e Allahut më së miri, edhe kemi obligim ta ndjekmi, nga se do t'ja qëllojmë rrugën. Largimi nga rruga e tyre shkakton dështim, humbje. Për ta Allahu xhaleshanu xhalla xhelalu ka treguar Kur'an, na ka bë me dije, duke thënë fe in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw. Dëgjoni, Allah po thot, nëse ju ka drejtuar sahabëve, nëse ata që do të vinë pas juve, tabiinët, tabiinët, të gjithë njerëzit e ditën e kiametit, nëse ata besojnë asi besim të shëndosh, edhe të pastër, edhe të qeltër, sikurse ju sahabë që keni besuar, le ta dinë mirë se faqad ihtadaw, janë udhëzuar, e kanë qelluar rrugën. Automatikisht do të kupton, nëse ne ndjekmi rrugën e sahabëve, besojmë ashtu sikur që kanë besu, ne vetëm se kemi qelluar rrugën e shëndosh, jemi orientuar dhe jemi udhëzuar. Në të kundërtën, fa in tawallau fa innahum fi shiqaq. E Allah thot, nëse ata refuzojnë edhe nuk pranojnë që ta ndjekën rrugën e sahabëve në këtë sferat e fejes, edhe veçanti në besim dhe në tauhid, fa innahum fi shiqaq, ka kërcënim nga Allahut. Ata kanë me qenë në kundërshtim. Ata kanë me qenë më në opozit. Për ata vetëm se kanë pas përplasje dhe fërkime me zvete. Edhe kjo është realitet. Ata të cilët nuk e kanë ndjekur rrugën e sahabëve,
në iman, në akide dhe besim, ata gjithmonë kanë pas kacafitje dhe përplasje me zveti, ka pas grupe edhe përqarje, për të cilën pejgamberi Allah na ka ba me dije edhe na ka të rejtë vërejtë duke thonë se kjo umet ka mundon në 73 grupe, 72 kanë më ka në zjarë, vetëm një grup prej tyre ata kanë me qenë të shpëtuarit. E kur është parashtu pyetja ka thënë ja Rasulullah, vallë, kush është ai grup e cila do të shpëtoje, ndërsa të tjerët do të hedhen në zjarr, ka thonë ajo grup është ajo në të cilën unë jam i dërguari i Allahut edhe shokët e mi. Këshire e ka përkufizu rrugën e shpëtimit në dunja edhe botën tjetër, duke djeg dhe trasu dhe pasu rrugën dhe metodën e sahabëve. Shkur, duhet të ndjekmi rrugën e muslimanëve të parë në besimin e Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Mirë po, për me njoftë Allahun, duhet me ja njoftë emrat dhe cilësit dhe veprat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. E si ka shansa me njoftë? Nuk ka rrugë tjetër, alternativ tjetër, s'ka opcion tjetër përveç ata që Allahu mas mite ka përshkujt. Se djetarë thojnë, për me njoft një farë diturie, apo për me tregu për dhe një sand, se kjo qështu është, me kësi karakter dhe cilësi, du të mi pas 3 komponente, ose du të me pas me sy atë sendin, nëse do me promovu, mi tregu dykuna, se që këtë gja, është qështu, kështu karakter dhe elemente ka. Do e mos du të me pati me sy, pastaj mi tregu të tjerve. Një, e dyta metodë është me sjellë diçka që është identike, që është i përngjan asaj dhe me thonë, masi s'pe kupton që çështje, kjo i përngjan buk fal kësaj. Kjo është metoda e dytë, edhe e treta është, nuk me rrugdale vetëm kjo, e treta është më tregu dikush ka e nje atë sendin edhe më ta përshkrujt. E parën, nëse kemi pa Allahun subhanahu wa taala, nuk shifat Allahun në dunja. E para, bien. E dyta është diçka që i përngjason, a ka diçka që i përngjason Allahut? Nuk ka. Bin këto dy rrugët, mbet ajo finale e treta, dikush i cili na tregon edhe përshkruan, edhe një. Atëherë me kush e një Allahun subhanahu wa taala, edhe ta përshkruaj ashtu sikur që është Allahu subhanahu wa taala, nuk ka mas miti që një Allahun, vetëm se Allahu që një vetën e vetë. Allah një mas miti vetën e vetë, edhe pastaj ju ka lajmëru pejgamberëve të vetë, edhe ka regjistru dhe ka shkrujt në Kur'an. Kjo është metoda. Tjetër metodë nuk ka. Për me njoftë Allahun, emrat, cilësit, nuk në mbet rrugdalje, vetëm ta shfletojmë Kur'anin edhe fjalët e pejgamberëve që mund më ta tregu se Allah është kështu, këto emra i ka të bukura, këto cilësi dhe atribute, edhe kështu me radhë. Pejgamberi Allahut që e ka njoftë Allahun mas mirti, edhe ka pas frikë mas shumëti, me gjitha ta, kur e ka lutë Allahun subhanahu wa taala, ka thonë la nuhsin alejke kema ethneta ale nefsik. O Zot, nuk po muj më të lavdru tyje, ashtu sikur që meriton, sikur se ti shke ki përshkujt vetën tane. Sa do që mundona më të lavdru o Zot, e pet mbet se Allahu mas mirti ka lavdru vetën e vetë. Këto janë metoda për me njoftë Allahun Gjeleshanu në përmjet librit edhe sunetit të vërtet për nga mete a.s. Këto tash, para se më kyç, çfarë rëndësi edhe peshe ka me njoftë këtë limi, këtë dituri, kjo shkencë. Kjo shkenca është shkenca më e madhe edhe më e vlefshme për këtë shkencave në përgjithësi. Qoftë ato shkencore, qoftë ato fetare, qoftë ato natyrale. Shkenca tauhidit është shkenca më madhështore. Pse? Ka direkt ka të baje me Allahun Gjeleshanu. Për ata është edhe shkenca më e lavdueshme edhe është më obligative. Pastaj, çfarë ndikimi ka kjo nëse mësojmë këtë shkencë këtë dituri? Çka ndikon kjo tek na, në jetën tonë përditshëm? Shumë ka. Mirë, por në do t'i përshkruaj shkurt disa prej tyre. Prej tyre ose nëse mëson këtë shkencë, këtë dituri, këtë bën për shembull kur ta di se Allahu Gjeleshanu është Rahim, është i mëshirshëm, automatikisht nuk kupton se më njerë vjen tek ti
Qka? Ajana pozitive, dhimbshmëria. Minjer basht optimist, se Allah më shiron, fal. Këshire kjo reflekton të ti pozitivisht. Edhe në gjallësh, edhe fillon me bo vepra, edhe projekte, e kështu më radhë. Allah është falës, më shiron. Për shembull, kur ta dëgjojsh hadithin e Rasulullah i cili ka thonë, në natën e Kadrit, kush e zë natën e Kadrit, le ta lutë Allahun me këtë lutje, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. O Zot, ti je afu, kjo është një prej emrave të Allahut, që do thonë gjithë falës. O Zot, ti je gjithë falës. Edhe e don faljen, o Zot, na fal të gjithëve. Ama këshire tash, nëse pak imi detale, afuun, kjo është emri Allahut, do me thamë falje, Allahu ta fal një gjuna, apo dhe një gabim shka ki ba, jo ta fal, po ta fshin, si kurse mos me pashin as njerë. Në gjani, Allah një farë ilustrimat mirë, për shemëll, që do me thamë afuun, afuun është emri Allahut, e ki bo dhe një gabim gjuna, Allahu jo më ta fal, po ta fshin nuk ta regjistron, si kurse mos me pas bo as njerë në jetën tane. Që? Punon ti me një kompani, edhe ka evidencë në orë, kur vjesht në ora 8, nëse vënosh, ta shkun se ki mungu. Njerë, dyër, tre dhe mbledhen mungesat. Mirë po, ty nga mrejna ki stres dhe shqetsime. Subhanallah, nuk e di, kryesori, drejtori dhe shefi, a do të ma fala jo? Mirë po, në fund të muajt, e ndëgjon duke thonë se shefi ka thonë ta ka falë. Ti ndëgjon kjo të gëzon, mirë po, Allah nuk je i qetësu plotësisht pse, derisa nuk e nise, nuk e ka fshi me stilograf, ose nuk e ka shkyjat fletën. Kur ta shkyje fletën, edhe me stilograf, ati ku ke mungu, edhe ban X, atërë ti rahatohesh. Që kjo i thuat arabish afuan falje, o Zot. Kjo është emri, kur ta kuptosh kështu, me atë but kuptimin e drejt, kjo ndikon shumë jetën tane. Edhe jo rastisht e kupton mirë, kur i ka thonë asha e Rasulullah, nëse takoj natën e Kadrit, shka më preferon ti me bo lutje, që të lutjet. O Zot, ti je falës me këtë karakter, qëfar emrët e Allahut. Edhe e don falin, na fal neve, me një fjallë, ta ban ditën e kiametit Allahu, nëse ki bot gjunoje, sikur se mos me pasbo. Ka disa transmetime, sa që kanë dhënë me lachet, kur dojnë me intervenu, se në regjistër këto shkrum ka ba gabime, kur të dale, të në tolki me dale me paraci për Allah, kur ta shikoje zero. Kjo është emri Allah të afuma, fali Allah. Shëra? A që të farë, dobi dhe mësi me rëndësi të madhe me mësu, të hujdull esma o sifat. Tash, emrat e bukur dhe të cilësit e lartë. Minjër do të kishtë në temë. Do të foli për pjesën e parë. Emrat e bukur të Allahu Gjeleshanu. Janë disa regula dhe parime që duhet më ju përmba nëse do në më kanë drejt dhe korekt nga emrat të Allahut. Prej parimeve është një se të gjithë emrat të Allahut janë të bukura. Edhe janë përkryre, janë të përsosura. Nuk mbajnë veti kur farë mangësie edhe të meta. Allahu, për shembull, emri Allahut El-Hayy, El-Qayyum. El-Hayyun, Allahu është i përhershëm, i gjallë, që nuk kupton i bukur, s'ka të meta mangësi, i gjallë, ka qenë dhe më herët, s'ka qenë diçka që nuk ka ekzistu, pastaj ka dalë është gjallë. Asisi. Edhe mas kësaj nuk përfundon, nuk vdek. Kjo përmban bukuria e këtij emri të Allahu xhaleshanu. El-Qayyum, mbikëqyrës, Allah është vigilent, që do thot Allahu çdo sen e ka ditë më herët, edhe nuk kupton se Allah haram, asnjë nuk haram. Kjo është emri i bukur i Allahut. Këtë emra që kanë ardhur në Kur'an edhe në hadithet pejgamberit duhet ta kish parazysh tregun se këtë janë emrat e bukur të Allahut xhaleshanu. Kjo është një rregull. Këtu mundem me fol me diskutu mirë, po nëse do t'i përmendni vetëm shkurt, ti mbojmë si rregulla. Dyta, se emrat e Allahut janë
tawfiqie, që do të thot janë përkufizum. Zgudzojna me janë gjitë në një emër të Allahut nëse nuk është në Kur'an edhe në Sunet. Që nuk kupton, emrat e Allahut janë tawfiqie, emrat e Allahut janë vetëm ata që ja kanë në Kur'an dhe në Sunet. Nuk guxojna me dal prej këtyre kunizave, asesi. Edhe kjo është rregull në vete. Pastaj ndëgjoni mi mësu emrat e Allahut dhe cilësitë e Allahut, çka rezulton pozitive. Keni ndëgjuar, besoj se keni ndëgjuar fjalën e pejgamberit sa ku ka thënë Allahu xhaleshanu i ka 99 emra, 100 pa një. Men ihsaha, kush i mëson për menç, do të futet në xhenet. Ai që i mëson këto 99 emrat e Allahut, ka bi në xhenet. Këtu ka pak sqarim. Çka nuk kupton me mësu për menç? A është me të vërtet bukfal, kuptohet me mësu për menç? Jo, dietar ka dhënë sqarim, ka thënë ai i cili mëson për menç 99 emra. 1, 2 kupton domethënien e këtyre emrave. 2 edhe treta punon sipas emrave të Allahut xhaleshanu, kompletohet, atëre e meriton këtë shpërlim të Allah tek Allahu xhaleshanu, ai është hyrja në xhenet. Kur thëm 99, edhe kjo nuk nën kupton se janë të kufizuar emrat e Allahut 99. Pse? Nga se ka argumente dhe fakte tjera që na sqarojnë, na bojnë me dije se Allah ka më shumë se 99 emra. A mund e dikush më tregu një argument ta mbroja qëndrimin dhe atezën se Allah nuk i ka 99, ka më shumë se 99 emra. Ajde, cëllën hadith? Mashallah. Kjo është argument e fakt prej argumenteve se Allahu ka më shumë se 99. Hadithin e transmeton Abdullah ibn Mesudi, i cili thotë se ka thënë pejgamberi Allahu: çdo njërin prej njerëzve nëse ka plon mërzia, pikëllimi apo dënie breng, e pastaj i lutet Allahut me lutje: o Zot, unë jam robi jot, robi tan, robreshës tane. Derisa i thu: o Zot, unë po të lutna me emrin tan, çka ti e ki shpall në librin tan, apo emrin që e ki tregu në pejgamberit, apo e kim shef në diturinë tane. Që kjo pjesa fundit e kim shef në diturinë tane, do me thonë që Allah pas ka më shumë se 99 emra. Ashtu? Që ka argument? Po të hadithi që Allah i ka 99, 100 pa një, edhe kjo bukfalisht nuk kuptohet. Kjo për shembull ta hap në shembull kështu. Nëse thot dikush që ky ka 100 dinar edhe do me dhon sadaka. Kjo nuk kupton se ky vetëm 100 dinar i ka. A? Ky ka më shumë. Po çka nuk kupton? Ky ka llogarit 100 dinar do me dhon lemo sadaka. Ky ka në xhep edhe ka në shtëpinë e vet apo i ka rezervuar më shumë se kaq. A kuptohet? E qartë. Edhe kjo është rregull që Allah nuk i ka të përkufizuar me 99, ka më shumë se 99 emra. Lejohet mutash me qitë një emër për vetës, për shembull. Edhe mi janë vesh Allahu xhaleshanu? Do më se sipas ka që ja kam mësuar një robit, në çfarë forme dashnis o i dashur e diçka apo. A bëhet ky emër i Zotit apo jo? Unë besoj që do të vijeti nëse nuk e bëj. Pastaj e merr përgjigjen, a? Pastaj që të pyetje, kemi në pjesë ligjëratës. Disa njerëz kanë deviju në raport me çet besimin tauhid al-asma wa sifat. Disa njerëz e kanë shtrëmbëruar edhe kanë deviju nga rruga e vërtetë. Edhe i kanë bë shtrëmbërime ku te emrat dhe cilësitë Allahut xhaleshanu wa xhalla xhelalu. Për shembull, prej grupeve devijume janë Esharit, që është një grup i devijume në këtë kapitullin e emrave dhe cilësive të Allahut. Na përmes me bë gabim,
edhe mos me deviju, manë në men që të parimin. Ne kështu këta me thanë, besimi e ehli sunetit, në kaptinën e emrave dhe cilësive të Allahut. Thojmi se, na e besojmi çdo emër, që Allahu e ka përshkujt vetës vet, apo e ka përmend Resulullahi, edhe çdo cilësi që e ka nvesh Allahu vetës vet. Edhe i dërguar Allahut e ka tregu duke pas parasysh, Muhammed këta, duke pas parasysh, duke mos shtrembëru emrat Allahut. I thonë arabisht kësaj tahrif. Një, duke mos bë ta'til, duke mos e mohu emrin Allahut. 2, 3, mos me bë tekif, duke mos parashtru pyetje çfarë forme dhe mënyre nuk kupton për shembull cilësia Allahut, jo për cilësi vash fytyra Allahut. Nuk guxojmë me parashtru formën, mënyrën e çfarë fytyre ka Allahu xhaleshanu. Allah i ka përmend ka 2 duart. Çfarë duart ka Allahu? Nuk lejohet. Duke mos parashtru formën apo mënyrën, edhe 4 wala temthil, duke mos bë përngjasim apo krahasim. Shkurt, edhe një. Kjo është definicion i rëndësishëm. Emra dhe cilësitë e Allahut i besojmë sikur që Allahu e ka treguar për veten e vet, apo i dërguari i Allahut ka fol për atë emër, edhe çdo cilësi që Allahu xhaleshanu e ka përmend vetes vet, edhe dërguari i Allahut duke pas parasysh këta qëre, që thojë duke mos shtremu emën cilësit, duke mos mohu, duke mos parashtruar pyetër formën mënyrën, edhe duke mos krahasu. E nëse këta e kupton mirë, atëre ti kemi qenë në rrugën e shëndosh, edhe nuk ban devime dhe gabime në këtë kaptin. Duke mos krahasosh. A pjesën e parë shujte? Jo, çdo të katërt. Katërt në fund, pjesën. Duke mos duke mos e shtërmuar, ose në klapa është mirë me shkujtat nocionin arabisht tahrif. Me shtërmu, i thënë tahrif. 2, duke mos mohu. Mja, ka disa për grupove kanë mohu emrin Allahut, për shembull. Ta'tili thënë arabisht, e kanë mohu emrin Allahut. Cëdën për shembull, Allah ka thonë se Allah ka 2 duart. Bel yedejani mabsutatani. Allah ka 2 duar të shtrirë. Ata nga friga e Allahu xhaleshanu mos po bëjnë ndonjë gabim trashënik, ama rrugën e kanë gabu. A kështu qëllimet e kanë pas të mira? Ka thonë, jo ba Allah nuk ka dur. Edhe ka mohu, pse? Thot, nëse i thamë se ka dur, kanë frikë se po bëjnë ndonjë përgjasim, minje më shkon kokën time shka, dur të Allahut, si dur të njerëzve, si të kafshëve, edhe po tut nëse pe bëj përgjasim, edhe ma mi pe mohoj. Duke mos mohuar. 2, 3, duke mos parashtur pyetje dhe me formën mënyrën, edhe 4, duke mos krahasu. E qartë? E treta që shkëndem duke mos parashtur pyetje, klapa formën mënyrën. Kur vjen emri Allah dhe cilësia rat, neve nuk na mbet neve me parashtur pyetjen e çfarë dorë Allahu ka, çfarë sy ka Allahu, çfarë fytyre ka Allahu, si e ka, këtu jo. A na e besojmë plotësisht, e ka përmend Allahu, edhe e dimi dhe kuptimin se neve na akuzojnë ehli sunetit që thotë, këshire, jo, na çortoni neve duke mos pyetur formën, mënyrën, mirë po, kjo disi duket e mangët, jo e kuptueshëm. Kinse na vetëm me marrë me bukfal emrin, edhe nuk e besojnë kuptimin. Jo na dhe kuptimin ja besojmë. Allah është mëshirshëm. E kuptona se mëshirë çfarë do të thonë? Allah është alim, i ditur. E në kuptona çfarë thonë i ditur? Çfarë është i ditur? Allahu qawi, i fuqishëm. Edhe e kështu me radhë, urdhna. Nëse shkon mendja, për shembull, Allah i ka 2 durë. Por shkruan në një formë nuk e shpreh me gojë, po vetëm mendja shkon të ndonjë formë. Nuk i për kurfa përgjësi, po mos jep hapësirë arsyes tonë, logjikës tonë që mu zhit. Ndodh, nuk ka problem, po mos jep hapësirë mbyllë. Po nëse ndodh edhe nuk e shfaq, nuk i kurfa përgjësie. Argument për këta, disa sahabe kanë thënë ja Rasulullah, na vin disa ide mendime, kokën tonë, mi shpalos. Po i dur Allah, vallash disi jaran, thot pejgamberi Allah,
A e vëren, a ju vjen kjo ndonjëra? Thot po i Allah. Thot kjo është nga imani plot, nëse shejtani ju përshpërit ju bën sytje. Si ka qarë me hadith tjetër, spjegimi kësaj ka thonë, i vjen sytje shejtani thot njeriu, kush krijoi qiell? Ti thon vetë Allah. Kush krijoi tokën? Allah. Po njerëzit, universin, këto gjëra të lëvizë çka çarkullon Allah. Derisa vjen te pika fundit ku do të më të fut në humner, e Allahun kush e krijoi? Atëherë kur vinë si gjëra, thuaj amantu billah, kam besuar Allahun dhe shandu kryej kjo punë. Pse na nuk dola me bë përgjithësim? Nga sa është një ajet që ajo të pat formulën, ka thënë Allah në Kur'an, lejse kemithli shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Asnjë sen nuk i përgjon Allahut. Asnjë sen. As në bukuri, as në dituri, as në fuqi, as në krimtari, as një sen. Se Allah i ka emrat dhe atributet absolute. Ne kena të mangët. Për shembull, unë ndëgjoj, ne ndëgjojmi, ama nuk mujna me krahasu me ndëgjimin e Allahut. Pse? Unë ndëgjoj vetëm këtu, që tafsirin e vogël. Mas murit anena tjetër, nuk më ndëgju. Ekzistojnë djem, janë mbledh disa çuna, a bisedojnë atje? Po, a mundesh me ndëgju jo? Allahu xhaleshanu e ndëgjon mu, tyje, a që ka në hadith, Allahu xhaleshanu e sheh bubrecin e zi që është krisa më e vogël, në terën e zi, edhe ato të ecrit, atë pëshpërimën, kjo është dituri absolute. Për ta në minja më në thonë, me këta e demantojnë se nuk mund me bë krasin. Unë e di diçka, ama nuk di shumë. Nërsa Allah di edhe qka je duke më shefur gjoksin tanë, para se me parapri Allah i din këta. Edhe du me pas bindje thërë. Pa kur far dyshimi, bindje thërë se me të vërtet Allah u din. Këshire, kjo landë është me të vërtet pak është edhe është shkencor akademike që do kjo pak koncentrim. Këto janë katër gjana mos jaron, ja? Nëse dojnë me dal pa kur far devimi dhe gabimi. Duke mos duke shka, as me shtrëmbëru, as me mohu, e as duke mos parashur pyetjen, e as duke bë krahasim. Para ta, në këtë kontekst kanë gavu shumë grupe në shtrëmbërimin. Për shembull, jehudët kanë bërë shtrëmbërimin e sendeve ose duke shtu diçka ose duke paksu. Jehudët që kanë bërë gabim, kanë shtu. Allah i ka thënë Kur'an për jehudët, ku ka tregu e ka përshut, ka thënë, Allah i ka thënë, thuni hittatun, kërkoni falje për Allah. Ata i kanë shtim një numë, ka thënë hintatun, për kërkojme ushqim apo grum. Një shtojc pa ven, vetëm se devion, Allah i në rujt. E këto në umetin tonë, ata që kanë deviju, gjehmit edhe sharit, që kanë ba, e kanë shtu ato një shkron. Allah i ka thënë për vetën e vetë se, Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa, mëshiruesi Allahu i cili qëndron mbi arsh. E ata istawa e kanë fut një shkronjë lejen istawla, që të thonë mbi sundon mbi arsh. Këshire? Në zgudzona e bakse. Këshire se për ndryshe krasojme, përgjësojme me jodët. është interesant. Një gabim i vogël, nuk e ndodhe kështu në gjonave, nëse prej në piknisje, nuk e ban planin si që duhet, një gabim vogël, të pik tuk i ba start gabim. Edhe kësë sënimi me shku atje, deri sa shko në gjenë, start i po gabim, fillon me ba, të rëshënek, gabimi katastrofal. Po nëse qëllon pik tu mbi atje, atër do dale sënimi që atë. Edhe kjo çështja e besimit ashtu është. Këto janë sa i përket emrit Allahut Gjeleshanua, Gjelle Gjelalu. A mund e dikush për ju me përmendi sa emrat Allahut? Allah i pas ka 99, ma shumë se 99. Dikush për ju kështu për la pak si apsir në emrat Allahut? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, mashallah, Al-Quddus, emri Allahut. A mund më të regu dikush në cënë ajet apo surët gjindet ma shumë të emrat Allahut? Kështu sa për një test i vogël. Sul Hasha. A mund është shpejt? Wallahu la ilaha illa hu, al-Malik al-Quddus, as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir. Subhanallah. Mashallah. Barik musawwir. Al-Asma'ul Husna yusabbihu lahu ma fi as-samawati wal-ard wa huwa al-Aziz al-Hakim.
Mashallah, në këtë surë Hashr tek na është traditë shprehi. Sabat imam ose për. Mashallah, mundet. Ata të cilët prezantojnë namazin e sabat, një prej dobive, këshira prej prej bidatave që përdoren, e lexojnë shpesh këto ajetet, xhallar, imamat në xhami mas namaz sabat, në të cilën përmenden emrat e Allahut. Edhe një ajet tjetër që shumica ju e dini, edhe aty ka emrat e Allahut përmenden. Besoj se shumica Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa hu al-hayy al-qayyum la ta'khudhu sinatun wala nawm. Ekso meral. Qëra Allahu është një i cili më ton të adhurohet, është i gjallë edhe përhershëm. La ta'khudhu sinatun wala nawm. Allahu nuk e zë as gjumi as kotja. Allahu nuk e zë as gjumi as kotja. Arabish kjo sinatun është tresa e parë e gjumit. Para se njeriu me flet i kalon disa faza për me zonë gjumi. Qëto fazat në gjuhën arabishte se cila fazë ka emër apo stafat. Janë 6 faza për me zonë gjumin. Kjo e para e fillimit quhet sinetun. Allah nuk e ka pas kjo. Pas është e dyta ka emër të veçantë, i cili njeriu është duke ndëgju muhabet, mirë po fillojnë syt mjo mshel, mjo. E treta është ju ka mbyll syt, që ndëgjon, çka nuk e fol, edhe me pyet thotë çfarë temën duke bisedu, është gjendja më tregu. E katërta i ndëgjon muhabetin, zhumët, ama me pyet në atë moment, mos zhu, çka nuk e bisedu, nuk ka gjendje. Kjo është shkalla e katërt. E pesta dhe gjashta gjumi edhe më zhytës në gjumë. Kjo pjesa e parë fillim që i vedishëm i qutë, mirë po fillon vërejnë se simptomet të gjumit që kjo e para qutë sinetun. Allah nuk e ka pasi kjo. Është një Israeliat këni ndëgjuar që të reguat nga Ben Israel. Thuhet se i ka thonë Musaj a.s. Allahot, o Zot, si nuk të kap ty që kjo kotja tyje? Allah ka thonë ja Musa, a do me dita? A je interesum? Thot, po, Zot. I ka thonë Allahu subhanahu wa taala, merri një 2 ibrik. I thonë ato shtambat mëdha me ujë ibrik. Edhe mbaja Musa sa mush mi majt, duke mos i përplas. Edhe Musa si njëri krijes pejgamber, po ka mangësi, ka nevojë për gjumë, për pushim. E man një ditë, 2 ditë, edhe kur e zë gjumi kotja, edhe çka i përplas dhe i kris ato shtambat. Edhe thejën, Allahu subhanahu wa taala thotë ja Musa, mu pak më zonë që kjo pjesë atë sinet tonë, ashe kotja, shkandrohen qitë të tokën. E kuptojë kusha Allah subhanahu wa taala? Kjo është Israeliat, tek na e cekin si hadith o gjallar veta, për nuk ka hadith. Është Israeliat, mirë pa Israeliat, në asë nuk i besojnë a kështu plotësisht, mirë pas nuk i përgrënshonja, nga se kjo nuk është kundërshtim me parimet islame, që nuk kupton për shtatë ataja koncepti. A shikut asë qast, nga se Allahu, ja ju nes, entumu fuqara ila Allah, wa Allahu ghaniyun hamid, o ju njerës, ju keni nevoj për Allahu në gjeleshan, Allah nuk ka nevoj, ne kemi nevoj për me fletë, për me përshu, më relaksu, më knaq, më martu, fmi, me levis, me argutu, gjdo se, Allah nuk ka nevoj as për fmi, as për familje, as për përshim, as për gjumë. Këshëre, për ndryshim i pas njënë për këtyre, a e tërë nuk meriton mi thonë, Zot, ajo është lartë për këtyre veshjeve. Pra, i cegëm disa për emrave të Allahut. Ta është ka me përmen, për cilësitë e Allahu Gjereshanu pjesa e dytë, kjo ka ma shumë, është e ma e gjanë, sësa emrat Allahut Gjereshanu Gjelle Gjelalu. Edhe cilësitë e Allahut dhe atributët e Allahut Gjereshanu janë të bukura, janë përsosur, nuk kanë mangësi, nuk kanë kur fartbeta. Vetëm se cilësitë dhe atributët e Allahut janë tema ma e gjanë se sa emrat e Allahut Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu. Kjo është ma e gjanë se sa emrat e Allahut Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu. Pastaj cilësitë e Allahut ndohen në 2 grupe. Grupi parë thubutije, që në këmë thonë sifatat cilësitë Allahut që janë pohuse, edhe e dyta sifatul selbije, ata që kanë ja ka muhu Allahu vetës vetë.
dy sifatet, atributet Allah ndan ata që Allah e ka pohu vetes vet, edhe ja ka e dyta grupe që ja ka mohu. Allah e ka pohu vetes vet sa është i mëshirshëm. Që Allah ka pohu për sifateve se Allah ka dur, Allah ka sy, Allah ka fuqi, Allah ka ftyrë, Allah ngritet, këtë cilësi Allah është i lartësuar mbi krijesa, Allah zbret. Keni ndëgju dhe një hadith për zbritjen e Allahut, ajet ose në një hadith, cilësia Allah që zbret, Pjesën e tretë natës. ha? Pjesën e tretë natës. Edhe në kohën e iftarit. Në kohën e iftarit, nuk ju di për në hadith, një tretë të natës, kush mundet me tregu kështu komplet, hajde gjithsedat, ka hadithi, sa Allah u zbret, Allah zbret në pjesën e tretë natës. gjdo natë, Çdo natë pjesën e tretë, pyet a ka ku zbret? në qiellin e parë të fundit. Në qiellin e parë, ashtu. Këtu ka zbritje. Çka klip me dhëm çka do. Edhe thot, a ka dikush i cili është interesuar me mua, çka kërkon t'jap, çka lip, ti përgjigjem, kërkon falë t'ja fali, në atë moment ku njerëzit ndoshta më shumë t'janë, çka në gjumë, me kanit dhe epshet, e Allah është interesuar me takimin. Këshire, tash më kujtu një rast. Ka thonë njëri prej selefet, Fudali ibn Iyadi, i cili ka thonë, i ka thonë nxënësit vet, o Husein, nxënësit vet, këtë njerëzit janë të rrejtë Allahun xhaleshanu. Ka thonë si be, besimtar nuk e dojnë, apo njerëzit janë të përgënjështru Allahun. Thot pse? Se ai i cili thot e du Allahun, është duke rrejtë. Pse është duke rrejtë? Thot, ai që ka e donë të dashurin takohet me ata. E ki po kur e donë dikush dikan, len takim, momentin e duhur. S'ka qërë kërkush më një përzi atina. Mosë më ndorirje. I qëtë vetëm me ta jam nërë, du më knaqë. Se e donë, qof shok, jaran, mik, dost, apo shka tjetër. Allahu xhaleshanu du të më kanë më i dashur tek na. Edhe ai ka të takimet e veta, i ka terminet e veta. Kur është? Një tretë në natës. Për ta shumica pretendojnë se dojnë Allahun ama zero. Se ti takosh atëherë me Allahun. Ngritur, për ta nuk fal namaz natë, nuk takohet me Allahun vetëm i sinqertë. Vetëm të sinqert. Pse? Sa i bëhet vërtet të shikulluar është i interesuar për Allahun xhaleshanu xhallal. E Allahu zbret në një pjesë e tretë të natës. Edhe këtu na thonë ai besojmë se Allahu e ka punë, ashtu, duke mos përmendja ato katër gjëra, duke mos ka mos e shtrëmbum kuptimin, apo Allah zbret, jo Allah nuk zbret, po për shembull. Allah nuk zbret, po pa vaki hec, apo një adhon kuptim tjetër. Nuk e shtrëmbojmë. 2 nuk e mohojnë, me thonë, jo Allah nuk zbret, hiç, gabon, pa le shkosh, zbret rahmeti Allahut. Qëra ka ata që janë grup devijum e sharit të tjerë, ata thonë, jo Allah nuk zbret. Po rahmeti e zbret. Allah ka mujtë me thonë rahmeti, shka ka pengu Allahun subhanahu taala? 3 duke mos pyetur, e çish dhe zbret Allahun? E këto s'më na mi kap, radari jonë është i vogël. Radari është i madh. Ta dini se dituria, logjika e njeriu është e kufizuar, ndërsa ajetet dhe hadithat e mat Allah janë mbyll natyrën, s'mund të për kufizuar, asuni percepton këto. S'uni kopti me vagën e tregit biznesit, s'perceptojmë këto. Bile keni dëgjuar ju nëse thot dikush si ka shanca në atëre në atë moment Allahu subhanahu taala, se dikush ka thënë që tonë me filozofi, Allahu në atë moment edhe në qiellin e dunjas, edhe në harsh, na e thonë po. Edhe në qiellin e dunjas Allahu në atë moment është, edhe në arshën. Edhe s'mund të perceptojmë, ose ta sjellë një shembull që sa do kudo ka më të afruar një farpasqyrimi që me besu. Për shembull, a keni dëgjuar hadithin e pejgamberit sa hadithin kusi ku thotë Allahu subhanahu taala ka nda namazin në 2 pjesë me mua dhe robit. Kur thotë robi elhamdulillahi rabbil alamin, i tham çka i thotë Allahu? Më falënder robi, i takon ata që ka bë. Çdo ajet e ndon 2 pjesë. Edhe Allahu çdo kuna i përgjigjet. Edhe
Ka thënë Ibn Taymija, dikush thotë, e si ka mundësi Allahu xhaleshanu çdo kuna më dhon përgjigje për atë kërkesën, në atë moment ban vaki falen 1 milion njerëz, 2 milion 5 milion dhën, çish ka shansa Allahu më përgjigj këtëve? E ka sjell një shembull, ka thonë, sa njerëz e shikojnë hanën, plot, unë, ti, aj. Edhe çka thot? Unë tham, se dat, ja hana muatun pa. Ti sa thot, jo muatun pa hana. Ky ti thot, jo dhe muatun pa hana. Hana të gjithë ju shë juve. A ju mendoni se për vete. E si ka mundsi kjo mendon? A është realitet kjo? Po. Po përdesa kjo mund të mendoj dhe besoni që është pjesë e krijimit të Allahut, wa mathal ala shimi Allah në krasot është më i lartë, edhe Allahu xhaleshanu, kështu ha. Edhe zbritja a Allahut, ne e besojmë se Allah zbret, edhe e besojmë në kuptimin e kësaj, duke mos parashtur pyetja, si tek. Allahu sikur që e meriton zbret. Kur ka pyetje Imam Malikin, ka thënë njëri, kush Allahu? Thot Allahu është mbi ash. Edhe besimin këta është obligim. Ai i cili pyet shumë ka thënë, do bëne për zonën për këtij vendi se ki kana shpiks, risiki, vetëm se vika ta ngatron, këta kontron besimin. Edhe i ka dëbu për midinës, nuk i ka lënë. Ata të cilët beksi, risi. Domthon, i besojmë me emrat dhe cilësitë të Allahut. Ashtu plotësisht sikur që kanë ardhur, edhe kuptimin e tyre duke mos pyetur si mënyrën dhe formën. Du të lëni pauzë, pastaj vazhdojmë me pjesën tjetër. Janë sikur se emrat Allahut taufiqie. Janë për kufizum që do të thot vetëm se duhet të merren nga Kurani dhe Suneti. Nuk guxomi me dalë as kësaj. Një atribu Allahu dhe një cilësi shka nuk e ka. Janë të kufizume. Nuk mundemi na me përpilu vet, edhe më janë gjitë, më thonë më janë veç se Allahu e ka këtë cilësi, ndërsa ai Allahu nuk e ka përshkruajtur veten e vet as në Kur'an e as dërguri i Allahut. Unë ndul pak prej bende tek kaptina emri Allahu xhaleshanu te emrat. Është një pikë pak që kanë folë disa dietarë, se cili është emri më i madh i Allahut xhaleshanu. Aty janë përcjell dy mendime të dietarëve. Njëri ka thonë, një grup ka thonë se emri Allah është emri më i madh, ndërsa një grup tjetër e mbron qëndrimin se emri Hayyun Qayyum, këto janë emrat më të mëdha të Allahut xhaleshanu. Edhe kanë diskutuar, kanë bë biseda të mëdha derisa Ibn Qayyimi e mban mendimin se emri më i madh është El Hayyun Qayyum. Edhe si argumentet e veta, duke nis nga ajeti Kursi, Allahu la ilaha illa hu El Hayyul Qayyum, la ta'khudhu sinatun wala nawm. Këto është cek Hayyun Qayyum. Pastaj njëri nga sahabët e ka bën një lutje, edhe e ka përmend këto dy emra të Allahut, ja Hayyun ja Qayyum, ka thënë me të vërtet i ke përmend emrat më të mëdha të Allahut, se ai i cili lutet me këta Allah i përgjigjet. Mirë po, nëse bëjmë një lumtim pak më gjanë, edhe shoshitmi, vimi përfundim se emri më i madh është emri Allah. Se krejt emra tjera, emri Allah i përfshin ato emrat. Ndërsa këto emrat nuk i përfshin emrin Allah. Edhe pothuajse në çdo lutje është përmend dhe është cek emri Allah, këto që mund të marrim përfundim se emri Allah është emri më i madh se emrat tjera, edhe sidomos është më i madh se emri El Hayyun Qayyum, ndërsa Allah di më së miri. Emri Allah për në një përtim shqip. Emri Allah rrën nga ilah, që do thot adhurus. Për kësaj rrjedh, edhe ka marr ilah, Allah i adhururi, por Allahun xhaleshanu. Edhe është një prej specifika të emrit të Allahut, se kjo nuk bëhet kur shumë, nuk bëhet. Është interesant. As gjuhën arabisht nëse mundoni tendencën e bëhet, nuk bëhet në gjuhën arabishte. Që nuk kupton se edhe me gjuhë Allah është një vetëm. Nuk ka çka i përngjon Allahut azza wa jalla, asnjë sen. Nuk ka as dy as tre, një është.
që do thot i adhuruar, që ai meriton mu adhuru, mu respektu, mu ndëgju. Pastaj disa prej cilësive të Allahut janë për shembull el-ilm, dituria Allahut, el-qudra, fuqia Allahut, el-haya, jeta, el-sama, ndëgjimi, el-rahma, mëshira, el-izz, krenaria, e kështu me radhë. Është interesant se çdo emër i Allahut është edhe cilësi e Allahut. A çdo cilësi e Allahut nuk mund me qenë emri i Allahut. A e kuptum? Kjo që ka e bandallum emrat nga cilësi dhe sifatat Allahut. Çdo emër Allahut automatikisht nuk kupton edhe cilësi e Allahut. Që të thot El-Alim, i dishëm, emri Allahut, nuk kupton edhe cilësin dituri. El-Hakim, i urt, emër, nuk kupton se ka prej cilësive sifat është, ka urtësi Allahu. Mi po çdo cilësi nuk mund të më kanë emër. Për shembull, cilësia Allahu për cilësive Allahu ka dy durë. Nuk mund na me thonë se emri Allahut janë dy durë. Apo Allahu e ka përmend syrin e vet. Edhe syri është cilësi. Nuk mund na me thonë se është emri Allahu xhaleshan. Edhe këta duhet me bëhat kanë dallimin. Demos. Pastaj sikur që e ceka cilësitë e Allahut, tema mbi cilësitë e Allahut është ma e gjanë se sa emrat e Allahut Azza wa Jall. Këta tregova se ndahen në dy grupe cilësit. Njëna është thubutie, pohuse, që ka pohu Allah vetës vetë, edhe grupa tjetër është selbie, mohuse. Ja ka pohu Allah vetës vetë. Për shembull, Allahu nuk është që ban padrejti, mizori. Edhe thuna që nuk ka sifat e Allahut me bë padrejti. Hasha lillah. Allah është i drejt, nuk ka zullumçar. As i padrejt as mizor. Sur që ka nërna për shumë ajete, Allahu nuk i bani padrejti atyre, mirë pa ata i banë padrejti vetës vetë. Allahu nuk ban kurthe komplote. Shre? Që ja ka mu vetës vetë. Edhe ka shumë gjona tjera. Tash mundet me parashtru pyetja dhe është e drejt me parashtru miroq. E kuptova krejt. Mirë po. Ata të cilët nuk i hapin hakin, kështu besimit. Nuk e kanë besimin e shëndosh karshi emrave të cilësive të Allahut. Islami çfarë gjykimi ka para pa për këta? Ata të cilët nuk ja pohojnë Allahut ato emra të cilësi që Allah i ka pohuar ose pejgamberi Allahut. Po japin tjera emra, apo janë veshin me cilësi tjetër, bojnë shtërëmbërime, i mohojnë cilësitë e Allahut. Për ta na i thona, çdo cilësi e Allahut është e njëjtë se cilësi tjera, se disa prej grupacioneve ja kanë pohuar Allahut vetëm disa cilësi. 7. Tha se këto 7 perceptohen, kuptohen, ata tjera të janë. E thona kur gjë nuk ka të keqe, ata si ki kuptu këto, edhe ata tjerë kuptohen njësoj. Mi po tash parashto pyetja nëse ndodh, hoxh, nga të tregoj mirë metodën, rrugën, se si du të me besojmë edhe cilësitë Allahut, duke pas parasysh këtë rregull, këtë parem. Nëse dukesh nuk i ka këto, edhe kundërshton këta, si gjykon Islami mbi ata. Për shembull, kush është ai grupi i cili ka deviju në Tauhidul Asma wa Sifat? A dini dikush emrin ative grupeve të cilët kanë deviju në këtë kaptim? Kaderit. Jo, kaderit kanë jetë çështë kaderit. Te emrat dhe cilësitë Allahut, kush kanë deviju? Esh'arit. Kush tha? Mashallah, Esh'arit. Këto kanë deviju. Për devijime për shembull çka kanë deviju? Për shembull Allah ka thonë, kanë kriju me dorën e vet. Qiell, tokën, njeriu, thotë, jo me dorën, po me fuqinë e vet.
me mirësitë e veta. Ky janë ndryshë kuptimin. Ati ka dur, na kanë thonë, ka dur Allah, themi dorë të Allahut, e kuptojna duke mos pyetur formën, mënyrën. Kto që bën tash gabim shtrëmbërime, Islami çfarë gjykimi ka ndaj tyre? Nëse këto e bën qëllimisht, këto dalin nga feja. Mirë po, këto nuk e bën qëllimisht. Për e sharit e kanë për qëllimin, edhe këtu vjen ai mendimi Ibn Taymis ka thonë, këto nga frika dhe dashuria ndaj Allahut, duke pas frikë se nëse ja pohoj me emrat dhe cilësitë të Allahut, sikur që ka përshkruajt, po ne kam frikë se dikush e interpreton gabimisht. Kjo është ja arsyeja, pengesa që na nuk themi se këto ka bën nga feja, këto çon te uil, kjo është pengesë për pengesave që njeriu ka shanse me bëu gabim ndoshta trashanik, po e ka që pengesën ndalme, i arsitojme, i justifikojme. Qëllimin e ka pas të mirë, e ka pas rrugën e gabor, themi, to kanë gabime këta, mirë po, nuk janë gabime katastrofal që qëtë ka feja, dhe pse të ne këto gabim është. E me shkarë citojme me dy gjana, një, nga dëshira e flangë ndaj fejes, edhe friga mos përbojnë dhe një gabim përgjësim, e ka mohu, ose e dytë asë nëse qatë emër dhe cilësit ja dhanë jashtë emrit Allahut, ja kanë ndryshu kuptimin. Mirë po qatë ndryshim, nëse ka bazë në sheriat, apo në gjuhën arabe, mund të pas në kundërvështrim, ne arsjetojmë. Pse? Për shembull, në gjuhën arabisht edhe dorës vjen dhe njën me synonimin fuqi, mirësi. Për shembull, i ki ka dorë, ki ka dorë dhe nuk është i fuqishëm, ka shumë sa më kuptu. Ase ki ka dorë është gjymer, bujar. Ama nëse vjen me dëni interpretim që nuk kuptohet as në gjuhën arabe, as nuk mbështetet kurrë në shariat, as nga larg, as nga afër, atëherë nuk e arsyetojmë. Hiç s'ka lidhje. Që për shembull dora ka shansa më kuptu dorë, nuk ka shansa fuqi, ka shansa i arsyetojmë këtë aspekt. E ka një farë mbështetje, edhe pse nuk ka qëlluar, ama i arsyetojmë është pengesë. Ama diçka që hiç nuk ka bazë. Asesi, për shembull, te shijat e komentojnë Kur'anin pa kur far baze, as parimi, as gjuhën arabishte. Ka në Kur'an një ajet, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. O Zot, na jep të mirën në këtë botë, dhe botën tjetër dhe na nga mbrojt nga zjarri i xhenemit. Ka thonë, a dikush e mirën në këtë botë? Hasane. Fal Alia. Po. Botën tjetër Husaini. Kjo hiç ka shansa më kuptu kështu, Kjo as nga afër as nga larg. E këto i thojmë, kjo është gabim dhe nuk e arsyetojmë. Nëse ka shansa me pas diçka për afër në kuptim, atëherë mund të më arsyetojmë. Për ta na i arsyetojmë, edhe Ibn Taymija ka arsyetuar Sharit, ka thonë, këto arsyetohen ngase kanë pas qëllime të mira, mirë po rrugën e kanë gabuar metodën. Edhe kjo do të më kam parim, me pas parasysh, nuk e mos i thon e Sharit ata pse janë nga ummeti jon, mirë po kanë bërë gabime kështu, na nuk i thojmë atyre që kanë dalë nga feja, mos besimtar, po i thoni grupi devijum, kanë deviju në besim. Nuk i nxjerrni nga feja. Do të foli, edhe kjo kam kon pika e fundit, dobit, frytët e mirësit me mësu këtë landën. Shka është dobija? Shka janë frytët nëse mësojme këtë shkencë apo këtë dituri? I kam marrë disa pika, ata janë 9 apo 10 pika të dobishme dhe frytë që na japin nëse mësojmë këtë landë. E para është se ai cili studion dhe mëson këtë dituri, arrin lumturi. Bati marrachën. Po. Bile, lumturia në këtë botë, edhe botë tjetër është e mvarë krejtësisht, plotësisht me këtë shkencë. Se duke njohë se Allah është falës, është mëshirues. Ajna me llogaritë, jo njerëz. Ai dënon, po dhe mëshiron, është dhe i butë. Duke mësu këto, krijohet një farë lumturi, edhe në dunja dhe në botën tjetër. Që kjo është një prej dobive dhe fryteve. E dyta është ai që mëson këtë lëmi, bëhet shkak mi u frigu Allahu xhaleshanu më shumë te.
Sa ata që njohin Allahun edhe kanë frikë më të shumë sa ata të cilët nuk e njohin Allahun xhaleshano. Duke njohur se Allah që në mbi arsh, çdo sen Allah në gjelend, përcia, çdo lëvizje, çdo çakullim e vogël e madhe, ti ki frikë Allah më shumë. Allah më dëshkon, dëshkus, nuk haron asnjë sen Allah. Të atër fillosh çka kultivon frikën e Allahut xhaleshano. Këta ku e përfiton? Nëpërmjet kësaj diturie besimin e emrave dhe cilësitë e Allahut xhaleshano. 2. E treta është gjen qetësi në zemrën dhe në shpirtin tanë. Edhe siguri dhe udhëzim. Bashkë këto shkëndë, qetësi, siguri. Këtë, po, me një pikë. Gjen rahati, sigurim dhe udhëzim apo idejet. Duke mësu këtë lëmi i majeratshëm. Allah i ka thënë Kur'an: Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Ata të cilët kanë besuar Allahun, besojnë sinqerisht, emra, cilësitë mirë, i qetësohet zemra dhe gjokësi me këtë lanë, me këtë shkencë. Edhe dijeni se nuk qetësohet, nuk rahatohet, nuk stabilizohen zemrat dhe shpirtat e njerëzve përveç se me përmendjen e Allahut. Vetëm se duke mësuar emrat dhe cilësitë e Allahut, duke njohur Allahun xhaleshano rahatohesh, se veç shpirti o vëllezër ka nevojë për Allahun xhaleshano. E kur e gjen atë lanë, atëherë stabilizohet zemra. Çatëherë kur nuk e gjen, është lart, i mungon kjo, nuk është i ratshëm, nuk është i qetë, nuk është stabil. I përngjan sikur se peshku që del prej ujit të detit. Ai nuk ratohet derisa nuk thëhet në vendin e vet, në kolibën e vet. Edhe kjo zemra dhe kjo shpirt që kemi na, nuk ratohet dhe nuk qetësohet përderisa nuk njoftohet me Allahun xhaleshano. Kush është Allahu? Çfarë emra? Sa është i bukur Allahu? Edhe kështu me radhë. Dhe më thot, të hap edhe këtë fryt, edhe këtë bereqet, dhe këtë mirësi dhe këtë dobi. 3. E katërta është shpërblimi në botën tjetër është i mbartë me këtë besim në emra dhe cilësitë e Allahut. Po qoftë se nuk e beson Allahun me këto emra dhe cilësitë, ti në botën tjetër mos pret kur farë xheneti, kur farë shpërblimi dhe mirësia. Po duke një Allahun, cilësitë e Allahut, e shka për ti? Ti du me njohë diçka, pastaj me prit. E kur të njësh Allahun xhaleshanu, xhalla xhelalu, me emra dhe cilësitë, atëre prit shpërblim në botën tjetër. 5. Besimi drejt në emra dhe cilësitë e Allahut ja përmison veprat dhe punët e tina dhe ja ban të pranueshëm. Ja përmeson raportin në punë dhe në veprat e përditshëm, duke njohur Allahun xhaleshano. Nuk bën hila dhe dredhina në punë dhe vepra. Mënosh më kanë më drejt, më korrekt dhe më sinqert me Allahun xhaleshano. Kush të jap këtë dobi dhe këtë mirë, këtë mersi, vetëm mësimi i kësaj lëmijës. Kurse mungesë të kësaj lëndës kanë më refuzuar, nuk pranon veprat. Hiç. Nuk janë kabull asesi. 6. Mësimi apo studimi i kësaj lëmije e shtin edhe nxit dhe stimulon njeriu me pasu të vërtetën duke mësu dhe duke vepru. Duke mësu këtë lëmi stimulohesh edhe nxit me bo vepra. Se duke njoft Allahun, atëherë mundosh me bo vepra, nuk rri indiferent. Nuk bosh parazit. Allahu po paguaj kanë xhenet. Kësi shpërblime, kështu ka fol. Allah është Wahab, dhuruos. Atëre nxit dhe simulon me bo vepra. Mos më kanë dembel, po me mush kanë ditët e tua, imrin tanë me projekte, me vepra dhe me punë të mirë. Demek nxit. A nuk i njeh në emrin Allahut, rri gjithmonë indiferent. Kur njerë bëhet dita e përditshme, bezdisës nuk ban kur da vepër, ndërsa me mësu këtë landën qëtë me bë vepër dhe punë të dobishme. 7. Mësimi kësaj landës të jep strehim edhe mburoj nga musibete, nga fatkeqësi,
nga belat dhe të lashat. Kur disa Allahu Gjeleshanu është nafi, Allahu i si dhe si të miren, ti me këta e kisi mburu dhe strehim, qëto se që ka ndollë, su merë kjo e mira, Allahu nuk e ka caktun, e di se Allahu cakton mirë, edhe Allahu e cakton keqën damin, e në përvesoj, ti shka ndollë fatkeci të lashe, vdekje, umbje pasurijës, sëmundje, nuk qëroditësh, nuk lumen, po, e kisi mburoj, po, se ke mësun në akiden esma o sifat, se Allah gjdo se nëse të mirën apo të keqen, gjdo se në është në dyrin Allah, edhe te mashka e kini fat mburoje. Te mbjell dashurin e Allahu Gjeleshanu, duke mësu ma shumë për Allahun, emrat cilësit Allah, shtohet dashurin dhe Allahu Gjeleshanu. Kur disa Allah i ka cilësit e plota, ndërsa natyre njeriu gjithmonë anon nga gjanat që kanë përsosa komplet. Kjo shto Allah ka kriju. Nëse ka mangësian nuk do. Sa do që ka e simpatizon dhe një hosh, dhe një person, dhe një aktor, dhe një, ku kemi mërë vesh se ka bon dhe një gabim, dhe një lishim, që është mangësin njeriut, zemra bjen poshtë, pse be e bane, bre, kam pas dëshit, nësë me bane që të gabim, se mashallah, shumë e duha me bane. Edhe qka, heq dol nga krijesat. Atere, lakmon dhe Allah, edhe kultivohet dashuria ndaj Allahu Gjeleshanu. Allah është i plot, kitë sifatët, me dyturi, me urtësi, me mençuri, me çdo se, me vigjilen. Ama duke mësu sa ma shpesh këtë temë në esma o sifat, atere mbjellet dashuria ma ndaj Allahu Gjeleshanu. Kjo dyturi është bazë thellë i këtë dyturive tjera. Tauhidi, ndesh rububije, ndesh uluije, ndesh esma o sifat, këmi duke mësuna, është baza dhe temeli dhe thelbi, esenca këtë diturive tjera. Ata janë vetëm se dega, kjo është baza thelbi. Du të mësu këta bazën, si të mësu është bazën, pas taj let e ki. A i dini se me mësu tauhidin, krasim me lanë tjera, kjo i përgjanë sikur sa i cili do më ndërtu një shtëpi, nëse temelin e fillan e ka të shëndosh, pas taj ngritje tjera gjanat, vetëm se vinë si plotësim. Nëse këta se ka në regull, ti badjava ndreq mure, badjava ndreq kutin, katin e 2 e 3, ndërsa nuk e ki temelin shëndosh. Kjo është baza esenca. Për të cilën pejgamberi Allah i ka kushtu 23 vjet. Krejt prej ajetit të parë, Iqra, derisa ka ndrujet në besim dhe në tauhid. E Allah Gjeleshanu surë që ceka, Allah ka emët e bukrat të përfondojnë me këta jetë, që lo apsir, mas një pyetje dhe përgjigje, o lillahi l-esmail husna, feda'u biha. Allah ka emët më të bukra, edhe thirë në Allah me këto emra. Wa dharu ledhina, yulhiduna fi esmahi, se yujzauna ma kanu ja'melun. Ata të cilet, ka thënë Allah, të cilet e kanë shtrëmbu emët Allah, largonu për atyre, hekni dur për atyre grupeve të cilet kanë bërë shtrembërime në emrat Allahut, se Allahu do t'i shpërbleje si pas asaj që ka kanë merituar. Po, Allahu do t'i paguaj shpërbleje si pas asaj që ka kanë merituar. Krejt misioni pejgamberit Allahut është lidhur me besimin në Allah, me akiden e tauhidin. 23 vjet. Krejt ka lidhje. Ndesh fillim, ndesh mbarim. Shfletohet në një faqë Kur'anit vetëm se kime as tauhidin Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Pra mas të zgatë fjole apsir, lusë Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, këta fjallë që i kemi përkujtu, mas pati kam pas lobijune, pas të dhe ju, inshallah janë argument për neve, e mësin argument kundra neve, në ditën e kiametit, Allahu të nëzbar eftirat, në ditë që nuk ka dobi as malë, as pasuria, as evladi, përveç e i cili gjen me këtë iman dhe besim të shëndosh, edhe me vepra dhe punë të mira. Këto ishë në të fjallë më kujtuan, Allah ishë përblef, tash ju la apsir të lirë me pashtu pyjtja, pa dhe një sërim, apo dishka në gjashën me këta. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ose munin me sharu ju në sen dishka, lirisht ka,
që shpimësu emrat Allah ma letë, që me mos me arrumu të anë jetën. Esha. Rruga më e mirë është mësoni ilajen. Që beknon që jafës gjemali kina një jafës në këto në shkupe ka një ilaje me emrat Allahot. Besoj që rruga më e shëndos që ja. S'ma merë menja dhe një metod më e mirë. E këtë në gjua jafës gjemali që i kënë emrat Allahot, metoda më e mirë. Kësh më e dhore. Se me bati për mlejë dhe kështu, ka njën disa raste edhe vargjet, poezit, janë adhe rruga më e drejtë dhe më e shkurt për mësu gjanat, edhe mi majtë menqë si memori. Për të e kështë këshëllu, ngone shpeshat ilahien, edhe i mësuni për menqë. Pas që mësuni për menqë, filani kuptimin, sa do kudo mi mësun. Edhe, aje kam indiku njëtën juve, për mas po këti duke shpërësu në hadithin, kush i mësën këto emet Allah në fenon, një që pa një, Allahu do të afutën në gjenet. Edhe pëse kemi thonë, kuptimi drejti këti hadithët është, aje cilin mëson për menç, ja mëson kuptimin, edhe vepron dhe punon si pas këtive emrave. Kjo është më e mira, Allah. Ndryshë s'ma merë menja, më të shuj kështu. Ndëgjoj shpesh këtë ilahien, edhe i mëson për menç. A ka dhej, kjo është fakti gjallë, disa fëmijë vogël i kam të familjes atje, gati si i kam mësu për menç emrat Allahut nëpërmjet ilahies. 4 minuta e gjithë. Pse mos më mësu? Sa emrat shokëve i di për menç, sa emrat familjes, aktorëve, ku e diçka. Ha? E pse mos më dit emrat Allahut xhaleshanu xhalla xhelalu, që janë më të bukura, më të amla. Shpreso me këtë emër duke mësu për menç, o Zot, të kam mësu emrin tanë. Më përfshir rahmetin tanë. Për hatër emrat Allahut, ndoshta Allahu xhaleshanu të më shëro, më të kapon me rahmetin e vet. Mësoj. Kjo është metoda më e mirë, por ndryshe s'besoj që mundi të mëson ndryshe. Ne për meta sa ilahi se mësoni për menç. Po që me dua Allah, mos di që shpjan shprejt ashtë të temë. E donë Allah nuk di si mja shprej. Ashtë sukur që ditje. Po ma e mirë është, shfletoj Kuranin, edhe hadithet e pejgamberit, ajo është më e mirë ata në ato modelet. Ato tabelet më të mira se si duhesh mja shprej dashurinë Allahu xhaleshanu. Shikoj se si pejgamberi Allah të ka lutur Allahu xhaleshanu. Allah, pejgamberi Allah më së miri ka njoft Allahun dhe ka përshkruajt. Çfarë shikoj? Lexoj historinë e pejgamberit. Lexoj hadithe, shfletoj edhe ki me has tabelat pasyet më të mira se si duhesh mja shprej dashurinë Allahu xhaleshanu. Edhe pse po me dashuria nuk ka vetëm deklaratë dhe shpreha. Po ja është vërtet në punë. Është dhe ajeti Kur'anor. Që për shembull dikush na sa s'di me përshkruajt me fjalë, as di me qenis, ama din vepër me përshkruajt dashurinë Allahut. Për shembull, një prej kushteve të shahadeti ka 7 kushte. Disa kanë thënë 8 e kështu me radhë. Njëna prej kushteve të shahadetit është dashuria ndaj kësaj fjalës. Me dish këtë fjalën është kusht i shahadetit. Mi po dikush di me përshkruajt. Si e përshkruan ndryshe. Për shembull, çka më ka treguar një rast. Njëri ka thonë, ka qenë kundraxhi. Që është mirë me qashtu, me ndrejqen e kundrave. Edhe ka thonë, nuk kanë gjatë pejgamberi Allahut, ja kisha ndrejq këpucët më të mira. Thënë dietar, ky nuk po dimi ka dhu fjalë me qenis, dashurinë ndaj pejgamberit, po këshire, si manifeston, thot, kam ja ndrejq këpucët më të mira Rasulullah, me pasin gjallë. Ky do më tregu se që dashurinë ndaj pejgamberit. Edhe ti, kështu e shpreh. Po mas miti shpretoje historinë e pejgamberit, që me asa si pejgamberi Allah e ka shfaq dashurinë ndaj Allahut xhaleshanu. Duke e shfletu historinë dhe biografinë. Por nëse nuk di, sikur që di ti mas miti. Ti sikur që di. O Zot, unë dy ty, o du ty e shumë. Pa ty sunëri, mos më konë dima jote, mos më konë vëkqyra jote, unë e asë nuk isha desh me jetu këtë botët, po shkruja. Folë bisedon me Allahun xhaleshanu. Sa ata shka i dojnë Allahun dhe folin shumë Allahun. Me të vërtet, ata shka i dojnë Allahun, ata bisedon dhe folin me Allahun. I bëjnë takimin me Allahun. Gjithmonë është me Allahun subhanahu wa taala. Ne kena pas një hoç atje në Egjipt, subhanallah. Ai kur bëke dua ndaj Allahut,
Sigur se bisedoj ke me Allahun. Sheikh Hussein Jakupi keni dëgju, është një edukator në Egjipt. Ai be subhanallah, ya Rab, ya Malik, ya Jabbar, ya Aziz. Thosha vetë lut sa mirë për shkak të Allahut. Thosha pse ke ban? Thosha ke sinqert. A që sinqert edhe Allah i mëson ç'është me komuniku me Allahun. Në edhe me desh nuk dinë se zbrazët. Kur kjo e mush, kjo reflekton në gojë. Ha, di me fushit Allahun xhaleshanu. Për ta neve namet vetëm se ti mush me baterie da doj me Allahun sinqerisht. Pastaj kjo reflekton në gojët tona në bisedë me Allahun. Subhanallah. Edhe kjo është e vërtetë realitet. Ai nuk ka derë se man. Mëna derë që ka gjysë ora apo 40 minuta. Ai pa e bëjë 20 apo 30 herë lutje Allah. Sikur duhet të tregu për shembull ders. Për shembull, hidayeti udhëzimi i Allahut është kështu. O Zot na udhëzo. O Zot na drejto. Fol. Për shembull, fol për gjunat. O Zot mos na dëno me drejtsinë tonë, po me rahmetin. O Zot ditën e Kiamit çdo 2-3 minuta ban lutje. O Zot, çish dibe me lut Allahun xhaleshanu. Sa bukur që nisë. Aja tonë me Allahun xhaleshanu dhe normal edhe Allah inspiron. Sa çish me komuniku me Allahun xhaleshanu xhelalu. Edhe pse dashuria e Allahut është aja kryesore e boshte. A dini hadithin kur ka njëri nga sahabët ka thonë një beduin ka ardhur. Bile sahabët kanë pas qef me ardhur dikush dini beduin ka të ardhur edhe me ndëgju doni fetvan dhe Rasulullahi. Se s'kan pas qef shumë me pashtu pyetje. Se kanë dëgju një hadith pejgamberit, nuk janë shkatruar popujt më herët, vetëm se kanë pyet shumë edhe kanë ngarku vetën. Përtan Kur'an nuk mund të gjet më shumë se 2-13 pyetje. Shumë pak kanë vetë. Nëse pyesin për alkoolin, nëse pyesin për shpirtin, nëse pyesin për jetimat, edhe janë 2-13 pyetje, kështu ka thënë Ibn Abbasi. E preçën më ardë një beduin. E kur vinte, ka thënë njëri, "Meta sa'a ya Rasulullah?" Kur është kiameti? Kur ka menduar dhe Allah kiameti? E pejgamberi Allah për më shkurtu më apo vedi se nuk është pointa kur do kiameti. Ma adet la, ti shaki bazë për adet. Mos e për xhenetin, shaki bazë për xhenetin. Shkaj të kërrut për gjenemin. Edhe pejgamberi Allah të pjep atë përgjigje që du me pashtot. Ti shka ki bo për atë dit? Shka ki pregadit? Ky ka thënë, ja Rasulullah, unë e s'kam bo shumë namaz, e asa gjerim as sadaka. I ka përqedhime në file, se i ka falë, pas ka falë shumë namaz nate. A i ka gjëru farz, pas ka gjëru shpesh të nëntetën. A i ka dhonë zeqatin, pas ka dhonë shpesh sadaka. Për kupton? Ka thonë nuk kam falë shumë namaz, as nuk kam agjeru shumë, as nuk kam thonë sadaka, mirë po e dua Allahin dhe pejgamberin. Për qëta ja Rasulullah, jap garancë, e dua Allahin dhe pejgamberin, ka thonë pejgamberi Allah, el merru ma men ahab, njeri është ma ta shka e danë. Ka thonë Enes ibn Maliket Asmedusi, nuk kemi gjithë fjallë më të bukur dhe më të mirë, përja ditë kur ka orë pejgamberi e sa në Medine, edhe drejt se ka ndru jetë të zhvëros, fjallë më të mirë se njeri është ma ta shka e danë. O ti qilë tokë, apo ban dëshmi, apo dëshmon, apo ban ispat, se unë e du Allahun, pastaj du ka thonë pejgamberin, pastaj du e Bubekrin dhe Omerin. Kjo është ma e madhja, me dasht. Për ta njeri ju, është ma ta shka e danë. E parashtoj e tez vetës tani, kënë e do dasht. Aktorët, me ata ki më kanë. Futbalerit, me ata do t'jeshtë. I do pejgambert, vallë me pejgambert ki më kanë. I do sinqert, burat e mirë, sahabët, selefin, takvatlit, ka në do me ata ki më kanë. Kërë, njeri është me ata qka e danë. Mirë, po dhe kjo kanë, kjo ka simptome, shenja dashuria. Nuk është izolume, po reflektona ja. Të e mos e të regon dashurien. Bile, një sahabe ka shkuj ka thonë, ka qeni mërzitur, pejgamberi Allah të ka pasë, është i mërzitur që ka thonë, shka kiti, qëfar mërzi e kiti, thotë, ja Rasulullah, menova, ka mendru jetë, unë edhe ti ki mendru jetë. Edhe këtë këtë me shku në botën tjetër. Edhe menova pash, ti, Allah ka më shpërblim qenet, keme qenë me pejgamber. Nuk e di ku ka më kanë une, a me kam dëshirë me ty më kanë kujshi dhe shok. E që kjo të mërzit? E po mbregos, qëfar dhe, qëfar gali ka pas? Monë men, qëfar gali ka pas ata, na qëfar gali kina? Monë men, gali atire ka qenë preokupimi, në botën tjetër me kanë ka më kanë. Ndërsa preokupimi jonë është me hangër me pi, ku ka me hangër me pi. A i të mërvesh dalin mes neve sahabëve, nuk është 1400 vjetë, një plan, kanë thonë djetarë. Ata kanë ushqi zemrën, me iman, me dashuri, me mbështetje, me frikë, na ushqimi kanë poshtë, barku. E ka thonë që kjo po mbrengos, botën tjetër, nuk e di me kanë ki më kanë të ja, nuk kanë dëshirë. Pejgamberi Allah nuk i ka thonë përgjigje se s'ka pas, ka prit dënje, ka prit vahin shpallje, ka zbrit një ajet.
من يطع الله ورسوله فأولئك الذين أنعم الله مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Përgjigja. Po thot Allah, kush e respekton Allahun dhe pejgamberin, kush e ndëgjon urdhat e Allahut dhe pejgamberit, hec sipas porosive. Le ta di se ata kanë mëkon, që Allah ka më bekatu me kanë, me pejgambert, me të drejtit sinqert, me shahidat edhe me burrat e mirë. Hasuna ulejke rafika. Kjo është elita, klani më i mirë. A ka më mirë se kjo? Kur ka marrë këtë përgjigje ka qetësuar. Ama duhet vepër, dashuri. E do Allah dhe pejgamberit, duhet me reflektu. Ka ardhur një hadith tjetër që bën me dije, duhet me shfaqja dashurinë, jo vetëm gojë deklarat. Çka? Ka qenë një nga sahabët i ka dhënë Resulullah ujë abdes me marr. Pejgamberi Allah ka thënë, o filan, kërko diçka prej meje. Thot menova. Shka me lipi pejgamberit, me lipi dunja as dëni pasuri apo dëni are diçka? Ka marrë gjithë kjo, edhe i vjen fundi. Po çka? Ka thënë, a diçka? Ka ditë me lip. Na nuk dina me lip, që ta, shajtë me një prashu pyetën, shka kishe lipi Allahut? Gjenetin ama dyqysh si e tha, aman, gjenetin o Zot, me pejgambert o Zot, me burrat e mirë, du mu kanë kushim me Resulullahin, ti jap çdo ditë drejt Resulullahin, këshirat të mirë di me menu. Na, si me ti interesume, apo kupton? Edhe ka thonë, mi li për dunjas pejgamberit, pasuri dhe një pallat, ka me argju dhe përfundon. S'ka don, po shka? U kujtova, ja Rasulullah, du më kanë me ti e shok bashkë në xhenet. Ja, çfarë ëndër, çfarë aspirate. Me ty më kanë shok i pandon botën tjetër. E pejgamberi Allah ka thënë këshire, minjere ka nxiti ka stimulu në vepër, jo me çka, ka thënë, ndihmoje veten tënde duke bërë shumë sejdë. Nëse do më konë mua, sa më shumë namaz. Dhe me afile. Dhe falja e namazit rezulton se ti do pejgamberin Allah. Mos falja e namazit ti nuk mundesh ma dish pejgamberin as ki më konë ma ta bashkë. Për ta këto që mësojmë detyrit, mos jetë teori, praktike. Ti kupton mirë dhe praktik. Ta njoh më mirë. O çdo se nuk ndodh këta vetëm se me dëshirën e Allahut. Wala hawla wala quwata illa billah. Nuk ban asnjë lëvizje, asnjë çarkullim, as i synit, as i gjakit, as i njerëzve, as i familjes, as era, as nata, as dita, as një vogla illa billah, vetëm se me lenë Allahut, bindje të fortë, bësh bindje me pas. Habe hiç bas një sembre, sa bëj nuk çel, vetëm se me lenë Allahut. Ju dini se dielli për me lind shkon tek arshi i Allahut me leje. Një sen e vogëlve, edhe me pas bindja, sikur se një bëjndi, kështu du me besu ti. Po nëse nuk e beson këta, le ta dim se nuk kena hisën xhenet. Ka thënë njëri prej sahabëve para se me ndërjet, e ka pas emrin Abu Said al-Khudri. Para se me ndërjet, ka ardhur gjali vet, është mërzit. Ka thënë, "Ndëgjoj xhalem, ngreje kokën. Kjo shak ka godit mua tash këtë smundje para se me dek, nuk ka pas mos më godit, po patjetër." Ndëgjoj, edhe këtë kjo thot, është në diturinë e Allahut është e caktuar. O birjan, nëse nuk e beson këto flashat e thash, kemi me për gjithmonë zjarën. Një dy. Edhe kështu me pas bindje. Çdo se në diturinë e Allahut, çka të ndodh kjo? Për plaset, batica, dikush is përpara, dikush ngec mas. Këtë është diturinë e Allahut, vallahi asnjë sen nuk e mshefat Allah. Çdo sen është regjistruar edhe diturinë e Allahut xhaleshano. Kur tani ne këtë bindjen, kjo reflekton Allah se do të thosh pasha Zotin. Nuk frigosh, por tani në historinë e selefit subhanallah, i ka shku atina zullumçarit i ka thonë fjalë më madhështore që s'ka guxuar asnjë me fal, kjo ka thonë. Ku ka thonë çuçi thave këtë fjalë? Po vallahi, e menova se Allah është i fuqishëm, për çdo sen më duket si mac. Çra Allah e madhre Allah ja zvoglen njëri parasive. Po ti e madhrove këta, hiç pa e pas as madhrim, Allah zvoglen ti të fregon. Ashtu? Për ata duhet të detyrim besimin në Allah, detyrim be Allah xhaleshano, është shumë, në mësum, me diskutu pasha Zotin, kjo të jep shumë frikë dhe bereqete, edhe bash një me personitet, bash figurë, ki qëndrime, për ty vetëm dalin vepat mira, për ta në kur në gjojmi qarë vepra ka ndarë për selefit, kjo nuk kjo rasisht, vetëm se besimi i thirr në Allah xhaleshano. Për ta kanë thënë fjalë me aret mëshkujt. Kanë bo vepra, projekte gjigante që suni bojmë për na. Nuk ju shibamba mëna ditës e Bubekri, ka thënë pejgamberi thotë, cili për ju ka falë namaz natë? Vetëm e ka çu gishën. Cili për ju thotë ka fal xhenaze? Cili për ju agjeron? Vetëm ky ka çu. Për një ditë Allah i ka dhënë sukses bereqet.
Pse vrema nuk kemi kohë? Mërëna ditës qomin sabah era akshami. Ka huk fryti breqeti. Pa nëse jemi të sinqert edhe me të vërtet, besimin Allah plot, Allah i në rregullon. Na i bën me në 24 orë, si ku kon 100 orë. A këtë pojnë të është tek besimi njëti në Allahun Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu. Sa o bëk jo? Po që të ishtë në bëni pytje... Ajde, mundi me pashtu, po? Emrin Allah, simbolin e emrit Allah, ku mund me vendosë, a mund me vendosë në shpirt, në dhamë, a mund me vendosë në thamë në kopertinën e Facebookit, apo në vetur që është ati, a mund të ku me vendosë, a ku është të ndalume? Nuk është mirë emrin Allah me vendosë në për do gjana, sikur që vendosë me nana për ashtë gjamija, apo diçka tjetër, se nuk ka qenë kjo tradit e hershëm. Pse? Këshire, muslimat e parë nëse shatë praktika tyre ka qenë vepar, nuk ka mbo me kësi gjana mbështetje, se këto gjanat sillen pasivitet, e mnon atje në mur dikun, edhe mbështetesh dhe bash parazit nuk vepron. Po kupton? Nuk ka qenë kjo tradit me vendos në xhami Allah, Muhammed apo disa gjana. Jo. Ata kanë pas kanë jetësuar emrin Allah, e kanë jetësuar veprat e Allahut, ata punë nuk i kanë bën. Po nëse nuk ka para kësha katastrofë, anë e ngrit sa më lart. Atë sa ngrit Allah, Allah ngrit tyje. Ama në sens nuk lejohet kjo. Nuk lejohet me bë. Mi bë parazita e në Allah, ajetin kursi, nuk ja u preferohet. Ama, nda themi qëtërsen. Nëse ndodh rrugës ki po diçka me të Allah, ma dhëroj ngreje. Për hatër të asaj, Allah gjërshon të jep tyje, mirësit noja. Tregohet njëni prej selefit, i cili, para se mullzu ka qenë, njëri cili ka qenë, ka bë gjënoje, katastrofet noja. Atë gjënoje, sa që thuhet, edhe ka pjerë kohë. Mi po një ditë duke që rrugës ka pjerë kohë, e ka pa rrugës një letër dhe të cilën ka shkruar Allah. Kur e ka po thot për toke, si në nënshmimi, e ka marrë atë letrën edhe thot e ka pastru bukur mirë, e ka madhru ka desh me të rrugës, unë e du Allah, nuk e lej që e më avët poshtë, edhe e ka rrujt. Thuhet se ka pa në ndër qatë natë, Allahun subhanahu wa taala, apo i ka arë si si frymzim, inspirim, ka një zoj ka thonë, o ti qka e ngrite Allahun Gjeleshanu, emrin Allahut, Allahu ka më të ngritije. Edhe pas asaj natës është udhzu edhe ka qenë prej dietarëve, prej asketeve, zahideve të selefit. Këtë që ndronë të madhërimi sa më thënë Allah. E nëse ti e banë këto, ndërsa zemën tonë nuk është madhërimi Allahut, asë gjëska, kur i sen. Pa po kupton? Zda me thonë, e ki ngritë ta kënë se e madhëru Allahun. Ndërsa me zemër se ki, e banë që ashtu vetën si kamuflash para tjerëve. Ja, si qërësh me gjëzemër. A i ka qenë qëre, a i me gjëzemër, si qërësh e ka madhëru Allahun, emrin Allahut, e Allahu në andar e ka inspiru, ka thënë ti që e ngritë emrin Allahut, Allahu ka më të ngritije, edhe u shpendu, edhe ka qenë prej zahideve. Për ta mos më shtif në kësi gjona, emrave këtive gjona, jo që na e qërtojmë, jo, asesi, po të mësojmë diçka shka ma praktike. Aja shka është esencë, ta madhurujme Allah në zemrë dhe vepra, duke mos më shtit në për kësi gjonave, shka i thënë këtyve, leua këtyve. Jo, këto që janë për shemëll plakata, si thoni plaka, po? Këto kanë dalë edhe janë zbulu kur ka u njerëzit besimtar kanë fillu më largu nga puna dhe aktiviteti, kur janë bo parazita. Se ata që janë televizën dhe aktiv, ato nuk mirën e kësi gjana. Se i që nuk mirën. Kur nuk e ka lezu njërët Koranin, i ka non po ora e hoxhës, hoxha me lezu Koranin. Këtë kjo pasoj, nëse nuk e manë rrugën e shëndosh, me njerë keme artë të devimi, nuk e majtë senetin, automatikisht bjen bidate. Nëse nuk e manë hidajetin, do e mos kime ranë dalalet, edhe kështu me ranë. Këtë gjanave që shtu jepi drejtime. Që shtu, nëse nuk banë, kime ranë. Nga se edhe nga imani shtot me putë mira, pak sot, me rëmqia, së më shmë kanë ti, gjithë mund qka? Me nejt, nivel, jasë se s'ka shansa. Ose ji, ki vru, edhe kja patet në bëpon të mira, se i bët dëmbel, as farzët nuk vjen një farzë. Nësë flasë me prezentu dhe një projekt bashkërish me kolektivin apo me xhamatin. Hoxha, ka mundësi me ekzistu dashuria ndaj kësaj dunjoj njëkohësisht në zemër dhe dashuria ndaj ahiretit? Mundet me qenë. Mirë po duhet me parapri dashuria ahiretit. Jo që më ujmi dashurinë e dunjas. Po çfarë dashuri që ndaj dunjas e cila nuk është kundërshtim me
parimet islame. A? Me desh grujen tane. Gruja është pjesë e dunjas. Po du të me desh se pejgamberi Allah ka thonë hubbiba ilayni dunyakum an-nisa wa tib. Mos bëhet dashur nga dunjaja ka kush? Gratë dhe parfimin. Ama jo gratë e uja. Se shumica mendojnë, ai jo që gratë, pa i ka pas shumë, nuk i ka pas një. I ka dash shumë gratë veta, tepër. Edhe pjesë e dunjas, edhe nuk e mohon. Edhe parfimi misku, mirë po. Kërë tash. Tash po kësejmë në pjesën tjetër. O ju'ilat qurrat 'aini fi salat, mu ka bë kënaqësia më e madhe në namaz. Kur ka ardhur muhabeti namazet, kanë dështuar gruaja dhe parfimin. Kjo e ka mujt. E na shtojmë, duhet me paraprit dashuria e ahiretit, pastaj nëse vjen dashuria e dunjas gruas, nëse nuk shten në haram, e don gruajen, e që kjo dashuri, më të verbru dhe më të bëtë qarë tyje, mos me fa namazit, mos marrna për mezlise, mos marrna për dese, mos marrna për projekte të vazhdive. Kjo dashuri është e në nuk ka e qëllum, kjo është gabim. Po çdo dashuri që Allah ka bë halal, e cila nuk pengon ndaj porosive dhe urrave të Allahut, ajo lejohet, edhe kjo nuk vjen ndesh me dashurinë e ahiretit. A kuptove? Mundesh me desh edhe çka? Të edhe do ngruhen, po dhe vjen në namaz. Evladi se dhe mos pasuri janë bashkë stolisë kësaj dunjas. Po mos guzon këta më kanë shkak ti më të pengu tyje, edhe më largu për e normave të Allahut. Jo, unë vjedha në xhami, po dhe du dhe vlat unë edhe punoj në biznes, po ha edhe se çotën sadakon. Mund të dyja, shkojnë, pse mos më shku? Se disa thonë nuk shkojnë të dyja. Do të më kanë mençën si e menaxhonte. Ta nuk kanë përplasën e me çetrën. Te na shka thonë kur dojmë të demantu thonë, "Hoxha ja, nuk shkojnë të dyja." Vallahi bosh me i ndeti mos më laks mund të them po mund çysh hi për mjani nuk lagosh të më ditë vetëm me zbërzullin dy postane me dorë nuk shkojnë o valla 10 shkojnë pikash 10 i shtimin e strajca me dorë maj du të më ditë si zbërzon edhe donjon mos bëmi tash s'ka shmëri mas ajretet me mu duan ose më shlumas dunjas falni me mu ajretet paralel edhe ajretet e dunjan to janë vaga të dyja duke mos i dhënë përpasim njëra tjetrës apo edhe dunja po nuk bishkë normal. Unë do të gruajn, po dhe unë vi namaz, unë do e vladin, po nuk e çoj në haram, dashurin ndaj fëmijëve, më jap lusu këtë dëshirat. Paralel. A kamet një 4-5 minuta se unë e përfundoj, po dhe do të marr leje, do të nisem më njëherë. Sa çashtu kam disa vllazë të tjerë që më kanë pru këtu, edhe do të më prezantoj pak atë kemi një ders kanë disa mësafë. Raporti i dobët me Kur'anin, a është argument që është edhe dashuria e dobët ndaj? Mund. Nuk ka 100%, po mund të kanë një prej faktorëve. Normal. Sa tash ka dojnë Allahun xhaleshano dhe bisedojnë nëpërmjet librit, falin lexojnë Kur'anin. Po. Po mund Po. këndimit të Kur'anit mund të ndodhen gabime gjatë këndimit haron dhe një harf shkronjë se keq interpretohet ajo. A kemi dinë më katë në për? Nëse nuk e ban me qëllim, falet, nuk ka problem. I ndrohet komplet kuptimi a jetët ose fjales me gabimin tonë çka bëhen. Çdo se çka bëhet pa qëllim inshallah, falet, arsidosh. Me kusht, me kujdes. Për ta na themi kur të lexosh, kur falesh, kur folesh, mendo, mos e ball lapsus gojen. Lexon Kur'an mend që tërkuni ki. Fal namaz në biznes. Fol me njerëz muhabet, nuk je vetëdijshëm. Ka thënë Hasan Basri besimdari mendon mirë. Edhe mendon para se me fol, e shikon çfarë fjalë që do më nxjerr. E ban llogaritje, hesab. A është kënaqë Allah ajo? Nëse është kënaqë, e nxjerr më njëherë. I thot gjuhës dy burgëve, lëviz. Nëse jo, e frenon. Aha, mendon mirë. Edhe te leximi i Kuranit para se më bë, koncentroju. Çdo sa çka bë pa çelën falet. Edhe do të bëhet me mësu rregullat e Kuranit. Do të mësu rregullat se ka gabime që të mëdha, gabime tragjenike, ka gabime që të vogla. Pe gabimet të mëdha në Kur'an është nëse harfit nuk jep hakin. Janë ndron, kjo gabim i madh. Preha khaiban. Pe te ta, kjo gabim i madh është. Tre gabime që të mëdha, më men. Nëse ndryshon harfin, prej harf në harf tjetër, kjo është gabim i madh. E kam qëllim me qëllim e kam bërë synim. Jo kështu, nëse gabon, ka do lapsusa tjetër. 2, nëse vokalet e ban gabimeve. Vokale e, i, u që janë. Zanorët, apo? Derese, nuk e ban të derese, durise. Kjo gabim i madh. Edhe 3, të leximi i Kuranit që quhet meddu tabi, zgjatja e natyrshme. Ja alemun, muni që ka vav, apo e lith.
Apo je që qëto, jashtë këtyre tjera çapo gabimet janë gabimet të vogla, këto janë gabimet të mëdha. I thonë lahnul jeli dhe lahnul khafi, gabimet madhështore në drejt leximit të Kuranit edhe gabimet të vogla. Kto mëson të shkenca të xhvidit ata që mësojnë Kur'an, ju tregojnë nxjerrja e harfave, ku është gabimi i madh, duke filluar mos me gabime të mëdha, pastaj shkallëzon gabimet të vogla. Kto ishin mamani Allah vazni? Allah i shpërbleft dhe juve, e inshallah përpjekna me të mirë. A? Çfarë? Sa hajde. Vetëm këtë është lidhe me këndimin e Kuranit e pa qëllimin. Po. Dhe do thotë duke ndërtuar dikant, tu lexu Kur'an, këndu Kur'an. Po. Edhe i heton gabimet që ka vënë të këndimit. Edhe përmirëson marrëdhënien e tij. Po. Vërsietimet se nuk di të ta shpreh më mirë, edhe e kalon.